Ashtu shrej Elita 5, njënën nga performuasat e netëve festive këtu në televizionin 7, nërsa tani është momente për mendime, i cili do nga tregoj se se a do jetë moti gjatë kësa jave, po ashtu. Dhe gjitha ato grafika cila ta i për ka ditë. Mirë më gjithë, më ndemë. Mirë më gjithë, më gjithë. Që shje, ke pushu? Po, po, mirë, vjosë. A vikendi ke posë? Vikendi, ta manë që thonë të Shqipnis, kapriqët e motit, nuk kanë të ndalur, a? E vërtet, me te, ka është bu edhe motit. Bashkë, dhe thëtë, ditën e shtunë, e patëm edhe temperaturën matë nalë për mujën e djetuaj të rezistu me në Prishtinë. Për jo veç në Prishtinë, po edhe në rajon, kanë qenë temperaturat nalëta. Ne e së më në mandej, ndrejk, krejt motit, dhe thëtë, ta më një farë motit, dimlonë, me jenë atë ftofta verjore, temperaturat tëllëta, edhe plus pak të rejshën atë burës, se i patëm në Prishtinë. Për shkëm me slajtën e porë, veç të ishojmë temperaturat, dhe thëtë, sa kanë arrita ditën e shtunë, dhe thëtë, e kemi pas 21 gradë Celsius në aeroportin e Prishtinës, është rezistu temperatura me analtë, edhe kjo për delë tjetë me analtë në Prishtinë, e rezistu me prej shënimeve që egzistojnë, dhe donat pas luftës dytë botënore. Dhej me tani ka qenë me 10 orë 2010, ka të 19.6 gradë temperatura me analtë, gjithashtu në aeroportin e Prishtinës. Mirë po vlenë me përmenë, me 90 orë vjosë këshë në dorës 25.2 gradë ka qenë temperaturë. Do të të më një ditë verjore ka mbërtua ditë. Ka më në kuave vë plajsh. Zënisë Bosnës 23.8 gradë Celsius. Me sva poshë, mësaj në për statistika, do të të dhe në pjesë ndryshme, me zdejot kanë arrit temperatura dhe 26 gradë Celsius në nishën e Sardinës e të Korzikës. Do të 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 mbërgjësia i ciklonit që ka ardhë gjatë fundjavës më biverajonin të unë, fillim është ka prurë të masat në gëta jure për Afrikës vejore, që i kanë rritë këto temperatura, e të nesën në mandaj i patëm të rejshën atë borës. Shumë të slajti tjetër, për flasim për të rejshën, do të të gjatë këtë mujët nëntuaj, gjatë mujët nëntuaj të kemi përmenë që të rejshën atë po janë te për të shumë ta, edhe dullë tjetë nëntuari dytë me mas shumë të rejshëna, që në dikon 159.3 mm të rezistrumë në aeroportin e Prishtinës, matje personale janë 152.4, për do të të që po përputhen. Edhe kjo përdel të jetë nëntuari dytë, pas ati vitit 1985 që ka posë 166 mm të rejshëna, që do të të është përmi dy herë gjysë me ma shumë të rejshëna ka për i vlerë mesatare që janë 1989-2010. Dhe thët, ne nëntorë tepër të lakë, shtash vështë të shojmë allë dhëtore që shpër nga merë, dhe thënë dhëtore nëse ka ma shumë të ishëna djetë që mundën me të shanë ma shumë në borës. Oke, shkojmë të ashti për këtë javë të shojmë pak situatën sinoptike, se njove në kalume paka shumë ka gati njëjtë me ciklone non-stop, edhe mujë nëntorë për delë me pas edhe shtypjën atmosferike matë ullëtën në ndoni herë që ka regjistum, që është regjistu për mujë nëntorë. Që të thotë, non-stop kemi posë ciklone, këtu e lejat, vjosë që bishujmë, non-stop kanë kalu për mirë ajena dhe nga kanë pru gjithë këtu sasi të rejshëna. Për këtë javë, do të thotë, në përgjësi po mbejë këtë koridor i ciklone për Atlantikut, po mbejë të ti hapër edhe gjatë kësa jave. Kështu që kjo, me siguri që do të nga kushtëzojmë më të ma ndryshushën me posë edhe gjatë kësa jave. Shkujmë të slajtë tjetër të shujmë pak ma detajisht. Dhe tëtë për ditën e sërtë me ka fillu me vërënsina, a mirë për gjatë ditës pritën me dollë nëse me posë intervallin me djelë pak ma gjata, edhe më përgjësi temperaturat, edhe pëse ishën planifikume në shatëdejmë minus 5, minus 10 sëtë, po shkaku që ka qenë moti me vërënsina, minimalet saj poshë ishën dhe minus 1, minus 2 gradë Celsius, dhe tëtë nuk kanë zvritë edhe thellë në 0 gradë Celsius. Maksimumet gjatë ditës mundën me shkurdejnë 3-4 gradë Celsius, ditën e sërtë me. Mirë për ciklonet, vishë për vazhdojmë vjus me ardhë dhe i kemi prej ditës nesë me vranësinat për fillojnë më shtu, edhe atë këtu mundet me pasë nëjë rikë shiu, se temperaturat pak për shënojnë në rikëja dhe në 6-7 gradë Celsius këtë 2 dhe të para. Mandejet mërkurën dhe të mbaj më të vrëndë, ku paskuve pritën të rishën atë shiut. E për ditën e ente, së është një masa pak ma të ftofta kanë me dëpërtu mi rajon edhe i kemi mande mundësi që këtu të rejshën atë qiut më përzi ose më shëndru dhe në rejshë bore edhe temperaturat më rrë dhe dhe në 3-4 gradë Celsius, minimalet pëmbesin njerë
në vera pozitive, po që janë ofrë zërë gratë se cjusë. E dita prantë të po parashjet më dhe me pas pak ma shumë intervalli me djelë. Natërështë, ma zëtë kësoj lakështie, duhet gjithë mund me pas parashjet që mjegu mundet me pasu për vetë më nxezit. Për ditën e prantë të po flasë, temperaturat fillojnë pak muri dhe më 5-6 gratë se cjusë, po përshjet që temperaturat në përgjësie për cilin i përcjellin të vlerat mesatare që janë periudhës shumë vjeqare të atë në 2010, kështu që do të temperaturat për janë ma ofër. Të prejmë të ndosha me sigur i mund një pa temperatura në gri se orëve të mëngjezit minus 2 gradë Celsius. Qa vlerë në format të erë, natë do të të nesë e frinë ma shumë pri juglingjes, dhe i sot dhe tash me më ndej mërkurën e tajtë në ndërëndrejtimin për erë në verjore frinë. Ta shtunën, sërish një ciklon për gjenë virus, pra përdo një, edhe me sigurima dhe pritën treshën, dhe të shtunën treshën atë shiut, ta është ditën e djelë ka mundësi ndoshta që pak me pas edhe të përzime treshën atë burës, një përmën dhe i gjatë jo vësashme, do të temperaturët për e në pak matë nalëta dherën 7 gradë Celsius maksimalet, minimalet të zbresin dhe në 2-3 gradë Celsius, po përmbresin pak ma vlera pozitive. Kjo ndasha ka mundësi se para prakisht në këtu hartat sinoptike, po vrejet që anticikloni siberian, do të të një është një anticikloni shumë i madhë që fuqizuat në pjesë të Siberis, në mandaj mundet më rrëshi dhe pjesë të Evropës, po pritët mu fuqizuar tepër në doshta në fundjavë në ashme, edhe në mundet me prunë doshta periuda pak ma stabile në bivend, po ato stabile gjatë periudës dimet në nënkuptojnë nën stëpë që me pas pak ma shumë mjegull orëve të mëngjezit, ndoshta ta shtëshujem, ndoshta dhe temperaturat mundet me zbrit, po për momentin e kemi një rrimimet aerore që përvim për mes dhejot, ato për imbojnë temperaturat pak ma të nota. Kështu që dhe tëtë edhe jo vashme, fillimisht ndoshta mundet me pas një stabilitet, për në pjesën e dytë mandejmë ndoshta mundet me pas prapë treshna. Kështu që bërgjësi për duke që djetuaj pak ma shumë, ndosha mundet me pas edhe treshna, të shuhim të shi. Shuhim të... Po më të tilë pak a shumë ka qenë edhe në Europë, vendet ndryshme. Po, dhe të të kjo i ftofti që erdhë vjus ditën e djeshme, ka pru treshna të hatashme... Të bonës. Të bonës, në sidomos në Bajern, në Gjermaninë Jugore, në pjesë të Austrisë, edhe në Zvicës, që vesë edhe në pjesë të Francës. Ma dhjë në pjesë të Francës, pashë edhe plajë a kretë në Veri që janë në Normandi, edhe ato të mbushën a me burë, do të ishën të pejsaje mrekullushme, vetë naturisht sasia me modhe e kishtë e rezistumin në Bajern, do të të dhe derin 50 cm, 20 m burë, që nuk mohej me në prej... Ma dhjë shpaktu ka ose dhe anullimet fiturimeve. Për 2006 do të ishte burë a me modhe edhe... Nuk është më habit që edhe në vendin të në ka e paralizuat situata. Do të të këndohet në ato shtetët gjillume, duhet me murë pak me një farë sportivitet, me thonë dhe ato. Të ne gjithmonë fillojnë ato ankesat e me një hanshme dhe gjithmonë edhe apojt. Djej poshtë në vjetës sociale dhe me skia këshin dohet në përmin hend banort. Do të të me shiu pak në pak a shumë atmosferë me burë. Ok, shkujmë të trejnë dhe të sinuarë, vjus është endë fillime, do të t'jënë ditë e parat djetëturit, endë nuk kanë dollë të parashikimet ma të fundit, po po këthejmë pak të parashikimet të mujtë në tur prej zyres meteorologike britaneze. Qka po është interesante këta, po shkëm direkt të muri janar edhe të shkurti, të janarit të shkëm masporti, që do të të po ka mundësi që me posë temperaturën ma tullëta në qatë janarit. Do të të me këtë anomalin që ma neutrale me e borë që përduhë këtë mbi kontinentin e Europian, do të të që temperaturat ndoshtë edhe nuk mundet me qenë fort nolta të janarit, ndoshtë si kur djetuaj që mundet me posë pak anomali mat nolta dhe dhe një gradë Celsius. Janarit ka gjosa që me posë pak ma shumë dëpërtime në ponosave arktike, edhe me posë një farë mbuti pak ma temperaturën ma ofrë normalit. Do të ndoshtë atë periullat fëtëftit kemë me posë pak ma shpesh në vendin tërën. E kjo natërështë që lidhët më ndemë me treshna, edhe treshna të pëpritët që me qenë pak marë, po jepën dhe sinjali pak ma shumë nga Evropa lindore, që do tëtë që ka mundësi ndështë edhe me posë dhe pak ma shumë treshna në gjatë janore. Tëftit me treshna ma shumë, edhe borë jepë ma shumë më ndemë. Kështë që duhet pak mu bo gati këtë dimën për mdo këtë nuk keme posë si kërë dimën e kalumë. Këtë herë keme posë pak ma të lashë me borë.
shkojnë të shkurti, se edhe shkurti po del mjaftë befasus, po vëndohë këtë. Do të vetëm shqoj anomalit, vios janë kejt neutrale, do të mbi pjesën matë madhët kontinentit Europian, që do të që me sikuri fushat ciklonike kanë me depërtu pak ma shumë mbi rajonin tunë, mbi Evropin dindurë edhe rajonin tunë, edhe këtu usin ma ndaj masa matë ftofta arktike në qarkullim. Edhe po shqie që do tjetë shkurti me sikuri, ndoshta mundet me qenë pak ma temperatura ma normale, me mesatare, do të të, po... Kër flasë me ma ofre mesatare, me sikuri që ma shumë me dëpërtimet mosave të ftoftat aerore, edhe kjo do të po na jep ma shumë treshë na mbi Evropën qendrore e lindore, që do të të edhe mbi vendin të unë mundet me pas pak ma shumë treshëna. Këtu po duket që mundet me qenë edhe një sistem blokus dhe të tifushave barike, dhe përshka kanë të ciklonit që ka me mbretru ma shumë në pjesën prendimore të Evropës, e që po jep pak munges edhe treshënave. Kështu që këtë treshënat më ndej zbarkujnë bi rajonin të unë edhe Evropën lindore, kështu që me siguri edhe shkurtin e shojmë ma shumë treshëna në basë parashikimit në zyres britanike. Shkujmë edhe të mujë të përgjëshëm dimnur, të slajnë e jashëm, të i fundit, do të tja ku përvrejt vjosë kjo fushat barike, do të ciklonet që mundet ma shumë me mbetë mbi rajonin të unë, kjo pjesë, zakonisht ciklonet kanë qarkullimin në kohjet kunder të akrivave të orës, edhe në tërheqin ma shumë osat ftofta aerore ma ndaj pi pulleve, pi zonave arktike, edhe aty po dyshoj që mundet me qenë me posë këtë temperatura ma tëllë të ma ndaj mi posë. Ashtë po vrejtë edhe të anomalit, jam pak lehta zi të e pausë parasysh edhe mujën e djetëtorit, 0.5 dhe 1 gradë si susë është pjesa ma modhe kontinentit, për dhe që do tëtë në krasi me dimnat e kalumë pak temperaturat janë ma ofër vlera normale. Që përcehu do të të këtu masat arktike me siguri janë ma shveshta, binë ma shumë të ftoft, e për treshënat përshijet që do të të pjesë rajonit të unë do të të është pak ma shumë me njërë gjelbër që ka pak ma shumë treshënat dhe dhe 50 mm ma shumë treshënat mundet me pasë në periurën e dimit. Kështë kjo pëllën me dyshu do të të për një dime pak ma të ftoft, nështë ajo te për të ftoft, se anualit apet janë pak ma mbi vlera mesatarë, po një dimën ma të ftoftit, me periudha ma të shpeshta të ftoftit, me ma shumë treshëna, që me siguri edhe të borës do t'jenë, edhe përshijet edhe këtë ditë, këtë javë të fundit, që nuk është të mungu heq borë në andin tënë. E në pasera. Si të mos javën e kalumin që i patë matë. Do të të ke interesant atë shtune që i patëm temperaturat 21 gradë Celsius, vetëm një të shtune ma heret, i patëm atë fërflazën me dëbur që i sullet atë të shtresa dëburës dhe i 15 cm. Po që si se buna në shtemi në pritur, më nuk që nga kështë e mojnë mole. Po naturisht, për 2013 nuk ka pasë shtres atë til dëburës dhe të për mujnë në tërë, dhe e në jafën e kalume. Që se sejmë vështë përshpresojmë një shka të modë, një shka ashtu... Jo që me nga botë e loshë. Me nga botë e loshë, në duke se edhe kjo pjesë aksidenteve dhe mirë mbajtja rrugëve, gjithë mund përshka këto një shka të tijë. Po është problematike pak në kërë ka shtresat burës pak ma shumë, edhe si do mështë me posë, edhe në grica me posë pak ma shumë. Këtu kënë këtë vjus që e këmë përgatit, të shuhem të ashtë gjatë javës sa po mbesin këtu para shikime, së do tëtë kapriqët e motit nuk kanë të ndonë, po ndryshon për e ditës në ditë, të shuhem të ashtë. Po nga befasan. Po nga befasan bashka. Ndi shumë e ndem për gjitha, këto vim për në mata, që i si e zakonisht, si zotë hanë, kështë e knatësi. Fëndirë.